10 banorë të tre fshatrave në njësinë administrative Rukaj në bashkinë e Matit kanë protestuar ndaj firmës që po ndërton ecin në këtë zonë. Ata kanë bllokuar rrugën për rreth 2 orë. Sipas banorëve, punimet e firmës në fjalë kanë lënë pavaditje tre fshatrat Rukaj, Prell dhe Remull në një sipërfaqe bujqësore prej 500 hektarësh. Shkak për këtë, sipas tyre janë bërë punimet e firmës të cilat kanë dëmtuar kanalin e Sekës. Ndërkaq, banorët ankojnë edhe për rrugën e dëmtuar si dhe dëmtimin e kullotave, pasi firma ka ngritur një kantier për përpunimin e gurit. Ti shkojmë drejt krye fund kanalit Sekës, si ne kanë bën, çfarë forme ne kanë bën kanalin e Sekës ne sot këto? Në çfarë forme ne kanë bën rrugën nacionale të komunitetit tonë që ne kanë prish greshë baltë tonë dhe ne prapë s'prapë baltë jemi? Inertet mori dhe ne qojnë diku mantirës që i bojnë nuk e di ma la. Ne protestën nuk do të ndalojmë deri satë në zgjidhjen të drejta tona të gjithë si komunitet. Se ka fillu s'ky punimër dhe s'kemi pasu i përbatim. Është dashur ndërhyrje e forcave të rendit të komisariatit të Matit që rruga të rihape dhe punëtorët e firmës të riktheheshin në punë. Po ashtu me ndërmjetësimin e forcave të rendit, u ngrit një grup përfaqësuesish për të nisur negociatat mes firmës dhe banorve.